Jo, përshëndetje krejt dhe mirë se erdhët te një video tjetër për gaming. Sot kena me lujt një loj e cila quhet Granny Simulator. Është një loj shumë e mirë që une duna me mytë gjyshën, po kompjuteri nuk o ka e ma, nuk e përbalon që të loj pëm që dit. Loj e letë është kja s'ka marë shumë 300, jo, 1 giga e dishka i pat loja. Po nuk qysh kështu e bo një video, se kështu një qizu ma heret. Kështu bo video, u bloku komplet kompjuteri, s'boj keqe, që ma bo një dhe lojnë kresh. E kështu që u dash me nal video në meni s'prap, isholla nuk në deli njëti problem. First level. Kush e gjujti mërë me thik? Okej. Që tash të tonë jam që këtë djali vogël që gjyshja. Ajde gjyshe, ajde gjyshe shka posht. Une shkoj që kënej. Që më ka, që që dhe shkelo ma më roki. Jam oj gjyshe, oj gjyshe shka ko këte. Po, nai du t'u ardh. O, më kaj njona. Po, qysh mëre. Qysh më rokët shke. Qysh rokët shkelum fëmija mëri që më i gru. O, që mi shishet këto. Ka kje tash. A jashtë ka dalja. O, me gjyshe. A, e, mirë, ju hargju, e. Ju hargju kjo stabilizera, qa kjo. Hajde. Jo, më qëfar t'i si pas ka hargju heq. Qish me... Qu t'i tja e qu. Pia shumë ka roka. Shihe. E qish me mujt me hek, mja hek qa sla ble... qa ta... qe drill. Qish me mujt, pa ta veq kur po m'drill po m'qet për to, këse... se kom roka. Ma bre. Opa. Hajde. Që shkelim. Qysh mërë po më rokë shkelo moj e moj gjyshe. Po e keqe që koke. Unë di gjyshet janë të mira. Opa. E moj gjyshe po e keqe që koke. O, kape qëto. Qështo? Kua gjyshja kua? A dhe ljashta jo. Qeli shto ako t'i shka. Jo. Qe.
smujta. Mere që qelc. E qëtu, qelesh qitrën. Sko puqa. Okej. Oj gjyshe, ku je? Tum që se bonim po. Dima. Që atunci. Ce rebe? O mai gjyshe. Qa kokete? Ok. Ka gjyshja. Okej. E roka po se di a i heka pilem energji 64. Ndokë t'i kom hek se sun pesho mirë. Și haide cu haide. Cu ce? Ok. Știu. Și cam e mor, mi Këtë qëto përnin. U këllit që ndokët. Oke. Pejk, kik. Qenjon për dritare, jashm ka qita. Ua. Ajde, ajde t'marrë dhe dishka ta gjuj. Ajde, ku ka mo? Që kjo ku t'qet? Ja, është edhe kjo, a? A, po, hen qëto. Këto qelë, ca. Qështo? Së pas ka dishka. Shko poshtë. Hajde gjyshe, hajde ku je gjyshe. Hajde gjyshe, hajde.
Ajde që që, a e qëtu? Kjo dhe qëtu përri në vlog, li që asho bu. Jas po i qëtu. Shka jashtë Mark. Që ku ka një. Okej. Kej duf me mi djem gjyshen. Qa shto e kena shkru me. Duf me myt, qo në gati veç 24 ja ku mlon energjin. Okej. Edhe një të fundit, edhe meni edhe veç se e mytim. Oke. Sa vërdu ullka. Koko. U kry. GG, you killed your mother, okej, okej, djema, ma mërmenja se ju ka pëlqy. Kjo dhe me thonë i kesh 3 levela, leveli par kjo dhe me thonë që kjo në që kjo beba, ku ko me mytë gjyshen, epizoda, aj leveli 2 ma mërmenja që është, unë e ku mu po gjyshja, kur ku me një këtë bebën, e 3-ta nuk e di. Mësara një me bu like, share, comment dhe subscribe, që qërë që nuk në bloku loja, që shë në bloku, ku kem të po video për e të parën herë. Shihem videon tjetër, kaloni sa ma bukur, shihem.